të shitur për rubla. Është fakt. Kur të qoni dhe të më thoni si është puna e rublave, dhe të asjaroni mirë, si keni marrë të rubla, ju s'dini gjë, gjanëm, ju s'dini gjë, ju keni shkua si bedela këmbrapa, por fatkejsia e bedelit është që pavarësisht se s'di gjë, fajin për sëri nuk e shlyen dot, duke bërë bedelin. Prandaj, kështu që historia e rublave është më e thellë se kaq, natyrisht, më e thellë se çadra, më e thellë se sa ato shkrepse që i vut qendrave të votimit, të gjitha për t'i shërbyer një misioni të marrë, jo nga ju, se juve s'u jep një askush asnjë mision, se juve ja u kanë dhënë misionin që kur keni të vegjël tukë shupi, ju kanë futur një dru që se merrni më veten dhe dukeni që kur flisni sot që s'dili dot nga ajo psikoza e bishtit, por atyre të cilët i morën ato para. Atyre të cilët, se këtu lini pyetje tjetër, pse i morën ato para pikërisht ata? Pse u dhanë atyre? Për çfarë arsye u dhanë atyre? Çfarë kishin bërë ata për të merituar besimin që gjysmë miliardi dollar, gjysmë milioni dollar t'ju jepeshin për të rrëzuar qeverinë e vendit? Çfarë kishin bërë? Dhe një nga provat që ne dim që kishin dhënë është bashkimi i votave me partinë e Putinit në Këshillin e Evropës. Patjetër. Pse i bashkuan votat me partinë e Putinit në Këshillin e Evropës për të ngritur akuzën më monstruoze ndaj ushtrisë shërimtare të Kosovës? Kjo është një pyetje legjitime. Pse? Nuk ishte e pamundur që të mos bashkoheshin votat. Ne nuk i bashkuam, për shembull. Edhe Shpëtimi Drizi, që në atë kohë kishte bërë partinë e tij, nuk i bashkoi votat. Pse i bashkuat ju votat me rusët për të ngritur akuzën më monstruoze ndaj ushtrisë shërimtare të Kosovës? Dhe natyrisht, mbasi bashkuat votat atje, ju erdhën parat këtej. Po ato që dim, ose ato që dihen, po ka të tjera që do të dihen dhe nuk dihen akoma, sepse kjo është diçka që vazhdon. Dhe jo vetëm tek partia me vulën e humbur, por edhe ajo PLJ, partia e lekut, vazhdon.